Shkojmë në New Jersey, udhëtimin tonë pikërisht me gazetarin Denjon Ndrenika, i cili është atje për të na u bashkuar shoqëri son si dikur që ka qenë në studio, tani në USA. Denjon, përshëndetje, na mungon dhe je larg. Përshëndetje. Ja, mirë se na erdhe në New Jersey, kështu që më të unisë. Po pra, super. Si e ke parë gjithë të udhëtim ku që zi dhe si kanë vajtur, si kanë vajtur shqiptarët aty, si ka shijuar shqiptarët aty, a janë grumulluar, a ka diskutime për ekipin kombëtar, sepse nuk kemi fut në një nga Amerika, kemi parë zakonisht to shtetet rrëdhe qarkë Europës. Ka pasur pothuajse rreth 5 ose 6 mijë që kanë shkuar nga shtetet bashkuara në Gjermani për Evropianin, ose është shfrytzuar udhëtimi për Shqipëri për të ndaluar në Gjermani. Për fatë kejtë nuk ka pasë organizimet mirë, fjuta ka qenë të shkëputura, pra sporadike, diku në nërmjet të shëjtatës të polizën shqiptarë amerikanë, diku tjetër e shëjtatë të librit, pa ka qenë shkëputura pa në organizim. Dhe kjo nuk është që është e fajsie, po është që është e ritmi ditës, mos përpus shmëria me oraret, pra nuk mund të mbledhësh në oraret e para ditës ata njerës që punojnë atë ko, po mund tjenë ata që punojnë atë, si që mund të shkoj. Po e kam parë, pa dyshim që e kam parë për mirë. Me gjithë unë përgjithisht prirem pak nga historiku dhe duhet jemi disi me këmë në topë. Êshtë vështirë të rrash të panjën njës të nuk mundesh. Po ajo fanel, dhe unë fanel ajo ka nevoj për një ko për të bërë e rëndë. Mos arrojmë që Grekia ka pasur një panel jo të rëndë, por e rahu Spanjën eliminatorët për para vitit 2004, për para se të arritë edhe njërë tjetër në grupë. Danimarka e mundi Anglinë 1-0 në Wembley për herë të parë, diku nga vitit 83, dhe shkojnë finalet Europianit 84, si një ekip i shkëllqyër, pra i ke vazhdojnë dërë 86 dhe hyri në rrugën e ekipeve pretendente ose të kategorisë lartë. Pra duhet ko. Mos arrojmë që ekip ju në kombëtar për shkak të regjimit, është përjashtuar një 2 herë, 5 apo 6 apo 7 vjetë për të mos luajtur. Ka pasur periudha të brezave të ndritur të vitit 78-80 që ndonë në kampion Balkani, por që nuk çanin dot në ekipin e parë, sepse shushi rrethanat asaj kohe. Ne patëm një ekip shpresa në vitit 84 që u kualifikua dhe në mundi Italia në Teqe, 0-1-0-1 2 herë në Tiranë. Pra duhet kohë që ajo fanel të bëhet e rëndë. Dhe kam përshtypjen se nuk mjafton vetëm emocioni apo entuziazmi. Tifozria është fatmirësisht krejtë e ndryshme nga çdo tifozëri tjetër. Ne nuk merrem me të tjerë, ne gëzojmë për veten tonë. Po që ta mkosh, do e kalojmë Spanjën, do kalojmë Italinë, më duket se është disi herë. Ndoshta ka kjo synime edhe për të mbajtur disi nervin lart, moralin lart, po shkëputur nga vërtetësia. Ora, të bëj një pyetje. Kur do synojmë ne që ti kalojmë këta? Se Samir Iliri duhet bënë një objektiv. Se unë, që kur kam lindur të... Unë maj mëndë që 10 vjeqë, synojmë për perspektivën, synojmë për të ardhmen, synojmë për atë, synojmë për këtë... Kur më buri dhe të Greqia të mori... Doli kampion e Europe. Më uri me kozin doli. Kur rëvla, kur? Gjorgjia Rafi... Gjorgjia vajti një 16, që qarë Gjorgjia? Po për posë. Bukur, ja, ta themun me që po më lëkosëm, më vjene dhe zëri mbrapsh për të internetit. Jo, zëri të vjene mbrapsh, që nga vitit 84, ti lëje, kur rafë e Belgikën 2-0, ti lëje 7 vjetë pa një fitore në kontare, e para. Pa përfshirë brezat e umër për rësujt e tjera. E dyta, më thua që farë Gjorgjia. Gjorgjia vlajim ka pasu një Boris Pajçat dhe që doli kampion evropian duke dhe bëshinë sotik ose jo, nuk e mbaj mënë. Është e mi stadiumit. Ka pasu Aleksandr Qivadze, që mori me Dinamën e Tbilisit kupën e kupave, kundër Kalçdesienës 4-3. Ka pasu një me mbjemër Sulak Validje, që kam bajtur zëpërit, të mbaroj, që kam bajtur Zikon, bashkinë sovjetik me Brazilin, vitin 82. Po ka pasu edhe një, është Shivonët kjo kalatë, është për këtë lindu, Timuri Kespaja. Po, Timuri Kespaja është në viteve 90 dhe këtej, pa janë shumë të vonët, kam pasu një traditë, Liga e Tyre Sovjetike, ka pasu Dinamo e Kievit, që të ndyrë kumë në kupave, ka pasu Spartakon e Moskës, se Zenitin do livon, do limitet 2000. Po, edhe Ukraina i ka pasu po eliminua, pra, se vetëm, po të filloj me histori, vetëm shua, dhere, zhët lëmë fare. Për shëndes. E para nuk thamë të mos duajmë dhe e dyta nuk thashtë të mos synojmë. Denjon, të përshëndes, Denjon.
Denjon, kupto me dorë të paktën, se me zonë nuk ndalon. Gja shokun. Matematika, vetëm i pytje të vogël kam unë. Matematika e organizuar, e studuar, ti di që i ka rënjët diku nga lindja e mesme, apo jo? Algebra ka pasur nga arabë. Qartë. Po po themi, si t'ja bëjmë që këta kinezët kanë galu gjithë shka më në matematike të drejqë e shejtanën? Nëse fletë për kinën, po të ofroj historikun e tyre në kuadrin filozofikje dhe ku kanë qënë të ndarë në 4 apo 5 mbretri, Konfucin e kanë respektuar gjithmonë. Për matematikën po flisja, për matematikën, për algebrën. Matematikën po modhe të kina. Po t'hodha të kina se... Që ne nuk e kemi. Shiko vlajim, në qopë se UEFA ka vënë kriterë, duhet piqeni për 2.000 orë, do rrim 2.000 orë në djelë dhe të shkojmë pretendojmë, po kjo sështë këshu. Ti ke i brez futbolistës për fatë mirë, brezi më i mirë i futbolistëve në historinë e futbolit qiptarë. Se në të kohën që të titë, 81-82, në garraf Gjermania 8-0 në dhe ndeshja transmitohi vetëm kinema. Gjermania ka rraf në 78, ku kishe 6 vjetë që nuk juaj në arenën ndërkombëtare, sëpse të mundi Gjermania lindohet... Paskarës, nuk kemi pas kur këtë cilësina, që kemi tash ti. Problemi tash i është... Më lërë të mbaroj. Denjon, nuk e pranoj do të... Gjorgjia dhe Grikia. Po të mbaroj me i lirë, se më vjene dhe zërive vëndesë dhe mbaroj. Vashdo, mbaroj. Gjorgjia ka një historik ku mbështetet, pjesë e bashkimit sovjetik. Pra mendësia e tyre është e tilë. Pra kanë kërkuar, kanë fituar kupë Evropë. E dyta, Greqia, në atë vit që mori kampionat Evropian, një vit më parë, në ka mundur në 5-0 me Sulë Memën, trajnerit dhe doli kampion e Evropë me 21 vjeqarët. Pra nuk është aqe tjeshtë. Ne kemi një fatë malë. Po pëse më shkoni të historija më brapa, pëse së bëni këto, ne jemi tani, emision historije do bëjmë në tani. Tani të futemi tani të Gjorgjia, po jo më nuk do futë, ne flasim për ekipin aktual në zotëri. Sepse, e gjikush problemi, sepse unë duhet flasë për ekipin aktual dhe njerëzit duhet dinë për këta futbolist. Indë vumë mirë, kishim lera më të mëdha, kishim potencë më të madhe, në base emra i kemi pas individ, po grupi i ishte i bashkuar. Këtë duhet tani emision historik. Pyetja jote ishte si e pehë, dhe të thashe pash për mirë. Kur folëm për të kaluar të akunë shtarë të fotur e kërova historisë dhe më the po Gjorgjia dhe Grekia dhe tash përgjigje. Nëse nuk më shpërndan pyetje, tash përgjigje dhe më mbaroj përgjigje. Po ma lërë të mbaroj pra. Pra thelbi për mua është ishte kampionat i mirë. Ne duhet kohë që të kalujem këto faza si që kanë kaluar të tjerë. Kjo nuk në bënd të mos filojmë. Po kur ke konkurent Spanjë dhe Italinë, e diku është problemi imo, Denjon, është problemi reklamave, vla, se unë duhet të japë ty ko sa duhet të gjithë për histori dhe knakem. Unë kam i kundështar reklamat, që më thonë... Vendos reklamat. Ta një si tja bëjo, jam tuaj. Ok, prit, shkojnë. Prezorin apret, ne shkojmë në reklama. Denjon, ka pytje i liri direkt, është zjarë, miku jote, është po, ide ti keni të kundër ta. Denjon, më gjërë, vlajim, sigur do ishte mirë, sigur ekipi kombëtar të kishte një objektiv të qartë kur shkon në Evropian, se ta shi ekipi kombëtar në afutin shërne, trajneri, se s'na dha as objektiva kur filloj, dhe s'ka për qaj e blogarin brapa, dhe ta shi jemi bërë, 6 veta jemi këtu në studio, shumëzoje për një 15 studio tjera që bëjmë pot njëtin mua betë, jemi bërë 600 shqiptar me nga informacion, sepse ai nuk në thotë që objektivi kam. Përgjigje. Si mik ty, mos të duk gjo Evropiani si festivali Gjirokastrës ty që ke vajt me ftesë atje dhe vetëm duhet marrësh pjesë. Ti ishe ko grupi dhe njën. Ti duhet respektosh autoritetin, se ka marru pytjen, ti duhet respektosh autoritetin e ekipit që përfajson. Tani pytje nuk është kjo, Adiu, kjo më përfajson të ti mu, tani pytje është kurta në zotri. Pa, pa. Po ti paske pytje të... Po që se kemi vajt me ftes, për të kërcy i qik, jemi në zitë se tifozash, dakord jam, këshu është, po ne jemi ekipi kombëtar i Shqipërisë, shkojmë për të bo kompeticion, shkojmë të luajmë për të marrë rezultat.
se kjo është e çuditshme e botës. Jeni mësu me të njëjtën kulturë, 45 vjet fitore, as i barazim, as një humje, renditja jemi në vend funit. Bravo e qoftë, osa mirë me qenë shqiptar, ura para. Mungesa e objektivit, pa dëshim që për mua ishe domethënë se, por për shtypja është se mos ndoshta, nga shorti që ra, edhe nëse kishim menduar në ndonjë objektiv, e lanë pa e përmendur. Kjo nuk e justifikon, unë edhe kur kam folur herë tjetër, kam thënë që të paktën 2 ose 3 zgjedhje civile ose në aspekti teknik, ai mund të di më mirë edhe gjendën e lojtarëve. Kam qenë jo i zhvilluar, po i paknaqur, pa mund të merrte të tjerë ose mund të fuset të tjerë. Do të marrësh 26 lojtarë dhe 7 mos i përdorësh, arsyeja është të ngrëm një pyetje pse. Pra, unë krijova përshtypjen se Silvinho kishte pak frikë të vepronte, dhe u orientua më tepër edhe hyrja e jetë. Po pse s'të shkon? Po pse s'të shkon? Denjon. E se ka dhe stafa i ndërmyrje, po. Denjon, 7 ndeshje rjesht, që ti ke humbi në koherencën, i bie, 2 ndeshjet e fundit në grup, 2 ndeshjet miqësore. Edhe 2 miqësoret. Edhe ndeshja e parë e grupit. Ndeshja e dytë më katastrofe, fillove ndeshjen 1-0, e kishe ndeshjen nën kontrol. Dhe ti humbe 3 pikë në ndeshjen e dytë, humbe kualifikimin, Denjon. Mos nuk të duket sikur ky trajner nuk e ka aftësinë. Shpesh nuk jemi keq me kohën, jemi keq me kohën. Po ky nuk është humor, nuk është strategji. Ti mund të më ndërpres, jemi keq me kohën, ti jepi kam këto dy argumente zotëri. Mos ky trajner nuk e ka aftësinë të marrurit vendim, se është aftësi të marrësh vendim. Është personalitet, është kompetencë mbi të gjitha. Sepse të thush që jo duhet të fus pak të, po nuk duhet të fus të mam, sepse i dhe mati tjetrit. Ky lojtar është për të fut, duhet të ujnë filan minut, sepse ky lojtar do mjatë thelsin, loj, do e maj kroacin, mrapa, nuk më merë 3 pikët. Tom diskuto, jo festivali Gjirokastrës, kërcy mirë, ishim pesh me flamuj, ishim vënd të faqet këshu dy pullat kuqe, qmim fun mu këto, këto janë pjesa e atmosferës. Unë e ledzoj si munges përvoje, e shëquar me frikën për nejë dëshkimë më të rëndësaj për shkak të kivë i kishtë. Stafa, pra mungesa e përvojës për mua ka qenë dhe dukshme e kërësuar me të njëtë. Stafa direkt, stafa futbolisti do të thojë diçka, po, ecim. I tha presoj gjitha, po unë doja thoja në qofë se ku jetë, të ndeshe me Italina për ndeshe me Kroacin, këndeshe ke pëlqyë më shumë. Do të pytje për ndeshje. Flasim e për filozofin e lojës, se kanë qenë dy ndeshje të kundë ta. Ndeshja me Kroacin ka qenë mirë. Po, jepë që gjithje. Ndeshja me Kroacin ka qenë mirë dhe veçanërisht mundësimi për të shtyrësullim. Në regullë, atërë... Shumë rëndësit me këtë ndërdojë skuadrën drejtë shullimit. Këti shka për Denjonin që si jetë akord? Je në regull me Denjonin, kush ka në ije? Kam fëllur jashtë emisionit me Denjonin. Ja pra thua të një brënda emisionit, atë gjëjmë dhe ne. Denjon, do flasim pas i të maroj emisionit bashkë një 2 orë. Pas një punë. Po, okej, Drilon? E përshëndesim Denjonin? Denjon, më duket malli të pas ka zbutur në qikë. Po është pak si largë burë. Se mbaj mend ke qenë shumë kritik. Ndiko ka e largësia? Jam kritik. Së bërë emocional të një. Ndoshta grupi i bërja ta që të humë një gjëllore ti. Mu këtë pasë në mëndi që ndosha në ndeshë të afitoj, po u shek ta tre kundërshtarë, ti lëmë të emocionet që në ndirë të presidenti, apo trajneri, është shumë e vështirë që ta bësh edhe i pytje se më klasë. Edhe i pytje dhe në. Më të gjohë? Denjon. Po, të gjohë. Dë gjohë. 5 ditë para se Rusia ta vinte në funksion sulmin ndaj Ukrajinës, gjithë bota dhe NATO-ja ishte përgatit për një pushtim për 15 ditë të Ukrajinës. Se në mentalitetin tonë, superfuqia, forca lëvizse, dinamika që lëviz Rusia ishte shumë e madhe. Ata për 60 dit nuk bënd do të 18 km rrugë se su dilte nafta. Ta shi në letër është tjetër gjë, se si perceptohesh letër është tjetër gjë kur ti balafaqohesh fush. Dhe specialisti futbolit, trajneri, është për të më interpretu 90 minutin,
Nuk është vënë trajneri për të tregu historinë e Shqipërisë mua. Qa veni jam, qa potenciali kam, këto i dim vetë ne. Kemi mësus historie kur si dim, na i tregojnë ata. Kemi njërës të kulturu si ti që do na i përmenësh më shpesh. Po trajneri futbolit merret me analizën. Mos ky trajner nuk e di peshën dhe potencialin e vërtet sa i skuadra. Pra ne i arrinë në këto gabime. A pa këto në pojmu, jo vajtën festival gjërë kastës. Veta i dëshmoj munges përvoje që nga grumullimi ekipit dhe me zëvëndësimet dhe frika e shëqruar. Dhe e dyta, Rusia e filloj që në 2014 të sfullim me Ukrajinën. U përgatit 3 vjetë për para, rreth i qarë. Dhe tjetra, Rusia nuk është Gjermania naziste që ajo i Francës me Blitzkriegun për 13 ditë. Pra, okej, Demion. Sepse jemi keq me minutazhin, jemi larg, kemi dhe panelin këtu do të diskutojmë dhe të përshëndesim shumë. Ne nuk mbarojmë kurrë që të diskutojmë së bashku, të përqafojmë nga larg dhe natyrisht presim që të jesh në studio dhe të diskutojmë këtu. Faleminderit shumë. Me kënaqësi, punë të mbarë.